Zonja, zotri, mi mbrëma dhe mirë se erdhët dhe sonë të emisionin Shkruaj Ne Akull, mi mbrëma. Falenderojmë direkt sponsorin ton Vodafone që bëtë mundur realizimin e Shkruaj Ne Akull. Falenderoj Sazanypin nga Sureli, Surelsin. O Surels, faleminderit, faleminderit. Unë se rruj për asgjë, se rruj për pandeminë vetëm për ty, eh? Vetëm për ty bëj për jashtë. Avashe, avashe, qeto, avashe, avashe. Çe çe? Avashe nëna do lekë ai trindje. Si. Po çe çan këto fjalë që thua një herë. Po jam të, jo, nuk ka punë 3000 pa 3000. Është turbë botës. Mor dëgjoj këtu. A di pse se rruj? Shikoj ne për botë. Kishte thënë njëri, fusin shkopin kash, derë në hundë këtej, derë afër sinozitit, ose në fytë derë sa me të mytë, për me të marrë atë tamponin e virusit. Po, lere i spesë të duhet punë e letë atë. Po, punë e letë, pra për një kohë që thonë një pikë pështymë, hedhë për tokë i burë 2 metrë, 2 metrë e largë, 2 metrë e gjatë, 2 metrë e gjatë. Po, përshu da shka me e futat derë në fytë. Kur me një stërkallë pështymë, ti infekton 2 metë larg i burë. Jere për mos ta hapure, për mos ta shpërndar. Kanë se rruj për asgjë, a kupton? Edhe pse kishte asamblen Partia Socialiste sot, e kishin majt distanca nga... Faleminderit Zotit që gjamot, Luqi i kishte mundësuar edhe djelin asambles. Qetësove, qetësove. Mo e thaj sure, e thaj këm shujut, mo. Pa jere mirë, shumë mirë. Këm shujut, tha, gjamot Luqin e falenderoj, që i mundësoj djelin, tha sot, tha ditën me djel. Jere, po se aji e mundësoj, kush e mundësoj, ti e mundësove? Ditën me djelë? Je, ti që ke një fjallor për i bretë zotit e, thua në fjallor. Pse themon që se rruj për njerije? Po e, po për qeverine. Që për pandemine? Për qeverine, rruandit? As për qeverine se rruj fare. Ashtu, e? Po fare, po hiq. Po hiq, po, e. Se rruan ti, po, ta rruajnë ata e, ma. Kush? Kusë ka shanse, mor, e ke fjallin figurativisht? Jo, e, jo, në kuptimin e partë të fjallës, e, re. Si në kuptimin e partë fjallës, kështu, qeveria, dhe me thanë, futi që merë brisë... Ta ruane, ta ruane, ta ruane lalierje, direkt, vete, personalishe. Kush, kush e dhe he? Lalierje ta ruane. Mo, jenë të ziti, kështu, fizikisht e ki fjallë, figurativisht edhe he, mos nga trojemi me njën kjerë. Jo, po 3D, po fizikishe, fizikishe. Më mbarë me në mua të jam në kaluar që jam e mjekër. Po? E, ma ruaj të lalierje. Qatë ka ruaj të lalierje ty? Mjekrën e mjekrën edhe... A, ma mos të talë të ashti se të karrujt të arjeri ty. Ure, më karrujt të terin, po themere. Si, mo të... Të terin, si të terin, mo? Ure, ta nëzjera, ja. He, më nëzjera, mo... Më se nëzjera këtu zera në studio, për që të me nëzjera? Ure, flokët e flokët tu, e. Për ti e me flokë për djallë, qa, ku? I kam poshte. Ku më poshte? Ja, e këtu, e. Po nëzjera, po pëse e me paru këti? Po ere, Mështë për hapë të tila gjëra, nuk ke prova për këtë punë. Je, se je vetë media kazandi, dhe gjë mba e gojnë, se unë të lasë vetë me fakte, me prova. Po hajde mi të rego prova tjerë. Po ja, e shikoj me video. Hajde mi të rego prova. Dhe të qonë dhe berberanda, pasajte të ruaj lalje. Uje, uje, që përve dhe mu? Që përve? Ure, ta që, shi. Altercation. Që përshurit, pëse, ka pëse. Më dhe përdi? Je, jetë vetëm për 2000. Ure, ta rrurje, dhe gjë. Unë se rruj për asje, po për e... Pikun e Tiranës kisha lanë me marrujt, për ta thamë drejten. Vetëm atë kisha ba për jashtim të kisha lanë me marrujt. Ka ben edhe model 53, edhe. Mu të ma shkrujnë modelin për besë e latë marrujt ati pikur Tiranës. Dhe aty ka rritmo se që këllë pihet për të rrit diçka që të le pihet, kjo dihet. Po që edhe të rrunë, që të rri për fushat, të më thanë, Ky qoftë që ka i qëdiqë, që ka jashtë zakonisht. Eshtë punëtore, punëtore, re. Si punëtore? A, dhe më thonë të ta rruën nga që është punëtore. Dhe më thonë, në kore e lirë kërë s'ka që banë të rruën, dhe më thonë. Ure, që është e syrja bendore, re. S'ka me atë e shaka. Eshte vërtet, që është e syrja kapdora. Ja, bendora. Janë, janë, po, eshte vërtet, eshte vërtet. E në qo se i thu kullave që po ndërtohen në formë petale lullesh rrëth e rrëthull qëndrës, pra atë e ke fjallin lullet ty? Ere kullat... Apo për pyllin orbital? Si të duke e në kullat ty? Gje e lete? Si s'ben kull, zotrote? Unë dhe kull? E... Po e para punë, shiro. Unë me gjithë se punoj ka vite, bi 20 vjetë që punoj me një ndër rogat më të larta në Shqipëri,
U ban ca vite që kam pas punu në televizionet e mëdhaja, jo tashni, jo këto vite, se këto vite dihet si jemi mo, po kam punu në televizionet më të mira në Shqipëri, në rrogat më të larta në Shqipëri, unë s'kam arrit hala me shlyke redin e shpis, o vla, tim të mu, me hy me ba palat, jenë të rezi, po po zbale në i pislek, në i tender, në i drog, në i gjon, në i sën, nuk bajnë kullat, o, djali. Ore, ben, e ben, pse malsorët tendera, ben, i kishin kulla? I thoshin kulla e fi lanin, kulla e fi stegu dhe... Po vjo, më fali sekundë, se këto kullat që po dërtojnë qenë e tiranë, që ty në duken si kullat e malsorëve, si Po pse, po kulle sa hatin, nuk ishe kulle? Po po kush e bani kullën e sahatit? Po, ne po bëjmë kullë si për kullës. Po ju po ja hypni edhe kullë sahatit po ja hypni. Po ere, po duhen kulla dhe, se kulla ishe simboli Tiranës. Po ku mërveshti e qa flasit dhe une? Amane, amane, se më nevrikose dhe, më mërzit. Ti ku pështojnë simbolet i Tiranës, duke qenë se Tirana kishte simbol kullën e sahatit. Ka shti po bëjmë kulla që t'jenë simbolet e Tiranës. Oj, shofun si bolet Tiranës gjitha ne kishte sot të adhe nga liqeni artificial të mbledhur e krejnë bashkë. Kej gjitha ne, po një gjo këtu. Ha. More, e di gjo sa kushton metri katrori i dërtimi të ato kullat sa shitet? E, Ismet, e, i di gjon lajmet apo si di gjon? Ha. Të tretën në Europë ishim për metrin më të shtrenjë. Pse, se ka cilësie, se janë kërkesat shu. Nga s'kërkojnë, derdhe t'lija ku lume, la. Lume dhe t'lija. Po, fari një sekund të bëjnë një pytje. More, kush do i blej këto shpijat në kullë në qender, ha? Une, ti, tjetëri, të gjithë. More, unë se tje tjeta nuk kam shonë se me e blej atë një hyrje. Po, je pa përmëse. More, një hyrje, digjo, një hyrje 150 metra katror. Digjo se sa shkon të ato kullat? Jo, ma bej ti logarin se ti e... 600.000 euro. Qa janë 600.000 euro? Asnjë gjes janë. Asë një gjerë, ti pi cigare 600.000 euro. More, që pi cigare, pa të gjo. More, e di gjëti kush do vitë blej shpia në Tiranë? Sepse, ata që kanë shpia në Tiranë i kanë tashme. Pa ata që punën në shasha, pa, ata do blejnë. Që ti dhe, unë do blejshe? Po, fari sekundë, po janë shumë, more, o ti, surel so. Po dhe ata që punën në shasha shumë janë, qake? Qarë shqetësondi? Vetëm hashashi dhe më thanë ti e ke fjallin që kriminellët do vinë do blenë. Po jore vetëm ata me hashashe se ti a fut kodet, ata që merën me drogat tjera mund vinë dhe blenë, s'ka asë gjithë kegje dhe. Pra, jo po ky fiku i Tiranës, ky thot që do vinë popullësit nga me Maliaj, nga Hasi, nga... Po gjitha ndej në bilat hashashe, gjitha ndej ka lejtë. Nga Maqeluara, nga... More, shiko këtu. Ata dëgjojmë herë këtë. Ta dëgjojmë. Çfarë thotë? Ja, dëgjoj vetë kush do vinë në Tiranë. 19-të janë arritur me 55% të sipërfaqes nga një vit më parë. Nuk e dëgjoj mirë gjithë. Do një llogari shumë thjesht. Në Tiranë çdo vit vinë 22.000, disa vite 27, disa vite 20, por le të themi mesatarisht 22.000 vet që i shtohen Tiranës. 22.000 vet. Pjesuar le të themi 3 veta mesatarisht në familje, sa mund të jenë çift, po sa mund të jenë me 2-3 fëmijë, po mesatarisht le të themi 3. Janë 7.000 apartamente. Po të ishit ju kryetar bashkie, do vinit dogan në Tiranë, por nuk do linit, do të tregoshim racist, pra ne që erdhëm, ishim qik më të zgjut, se i kishim mundësit përpare dhe erdhëm vitet 90-a, 2010, kurse dikush që njësë fëmine vetë student nga Memaliaj, ose Maqelara, ose nga Hasja, po Këlcyra, a i du të trajtojtë si në qytetar inferior, a i du të ketë të njëtin shansë të ja dalin Tiranë. Mos e përdor vetëm për volejboll, bëjmë edhe një shfaqje teatri. Prindja, hiqje këtë, hiqje materialin tjetër regjia. Regjia prit regjia, dëgjoj. Ka nga Memalia e kuptoj unë. Herë. Se ata kanë minjera ari atje. Memalia ka minjera ari. Qymyri është, apo? Çfarë është? Qymyri është. E po do ke zbuluar që të vinë të blenë këto kullat këtu të shtin nga Memalia? Po mira është me dëgjoj. Në Maqellar duhet këtë puse nafte, kam ide, janë gjithë miliardere se kanë gjithë naftë në Maqellar. Ha? Yeah. Kurse në Hasë do të këllë hapë njëra diamante, shte, mund do këllë gjithë diamante, që të vinë të blenë, si? E dhe mund të këllë gjithë. Po e din Anglia atë, në fakt se këto diamante të Hasit e kanë pa Anglia në lune me pol me vete. Po e si me thonë, po ti fiku i Tiranës. Po si me thonë, bore, se po vinë nga Maqellara, nga Memalijaj, dhe do blenë hyrje në përkullave nga 3-4.000 euro metri katror. Ismet. Si tha i vinë një dëgjo. Me dëgjo ma dhe i më dërprit. Si tha i vinë nga rrethet 22.000 vetë në vit? Aq vinë.
Po mirë, dha. Nga Shqipëria ikin 250.000 vit. Po mirë, po këto që ikin, alirojnë banesa këta. Po ashtu është ajo puna, vëlla. Lirohen, është ngjelja me barë, vëlla. Ngjelen njerëz me barë, lindin, shtohet popullsia, vëlla. Edhe ikin. Edhe ikin. E, po ngjelen prapë, vëlla. Po këto shtëpit, a ikin ata? A i shesin këtu? Po e. Se duhet me ndërtu tjera. Po ka, vëlla, ka se duhet vinë të blejnë të gjithë shtëpinë e qendër, edhe ata me Maliaj, edhe nga Hasi. Do vinë, ata do vinë këtu, e? Do vinë në qendrë, vëlla, se s'do blejnë shtëpi këtej në periferi, vëlla. E vërtet, e di si e dha argumentin ky fiku i tërpanit. Ha. Ky tha, vinë sa punojnë call center, sa? Pas 90 vjeç. Ka vitën në detyrë, sa bëhen përgjegjës, sa? Ashtu është. Dhe pastaj tha i blejnë në përqendër shtëpia. Ashtu është, vëlla. O Sovelso. Ha. Po unë kam ja 20 vjet në Tiranë që punoj me një në rrogat të tash më të larta. Po s'kam pagu hala kredin e shtëpisë këtu në Yzberisht. O Surels! Je po duhet punosh berbere, vla, se ndryshe... Te thuj pra, që unë pra dhe të tash, me qëse që ka faljas, rejta ben faljas, i vetë i përsen që do e lë të marrua, jashtë aji, dhe përsen. Gjohaj se ti fletë kotë, ti këshu e mësuar, këshu e një mësuar ju të shqupit që të mashani lalierin, po atë do populli e la. Qili populli do atë? E, populli, populli e do. Populli? E. E kështu flit kamone, e? E. E populli si flet? Populli flet shumë. Digjoj popullin edhe fol me popullin. Po hajde për regjia më nxirë popullin, që thot populli, hajde ta digjoj popullin. Po këta e bashkis, po gëmar, tu ti qikja të te mutin. Ama, a digjoj me popullin, a deshe se... Apo të duki shqupit edhe kërë? Qa u gomarin e gomarin a jesme. Exakt, exakt, edhe unë atë them që qa u gomarin shau. Gomarin e shau kretar bashkijet, apo jo, se mos e di. Ore, i tha gomarit o gomar, edhe. Jo, të në qenë ka të ronë gjerë. Ore, në gjova që i tha o kretar bashkijet, mos i tha gomarit vet o kretar, dhe me thanë, dike ka shau atyre. Ta shti, a ka shau këtë fikun e Tiranës? A ka shak gomarin e vetë, unë këte nuk di të daloj, nuk di të bëj dalimin, nërështë ti e dalon dërë. Je po tani, s'do meni me atane... Ja, the e shau gomarin. Gomarin shau. E shau kryetar bashkije. Jo, e ka shak kryetarin. Gomar. Jo, jo, asë njerin, nuk ka shak njeri fare. Përstit edhe jere gjithë lutem, ta një gjojmë, ta mam ke ka shak, si ka shak. Po kryetar bashkis, po gomar, tu ti qikja të te mutin. Unë besoj që ju të ndërruat të një shikus, nuk e kuptuat, kë ka sharë. Me gjatë e kë kishte i gja, mus bëllqevë fyrë. Kjo duke të si kontingent i shqupit. Kjo duke të une kam parë aty të shqupi, shpesh. Kjo rritë shqupi kjo. Një sekunde, një sekunde. Duke të skjeron që shqipi. Për ke kryetar bashkje kishte i? Tha gjej për kryetarin e bashkjes ton. Tha gjej për lalirin, për meni gjej emraj. Mund ke qenë bashkja... Po e di unë? Qa, ki drejt dhe kush taj që presje, sepse... Po e Tirana është lule... Për fat, të gjithë kryetarët e bashkive në gjithë Shqipërinë, i ka vetëm kjo rritin dhja jote e Sovejti. Mira, mira. Se s'ka një kryetarë bashkje përveç në Shkodër, që është femër dhe do t'ishte o kryetarja, nëse do ishte për Shkodrës, do ishte o kryetarja e bashkisë, po ishte o kryetari, pra është mashkull, të gjithë i ka ndurë rilindja jote urbane... Ismet, i thuaj qa të duash, Tirana është lule. Tirana është lule, Ismet, krasohet me qytetet më të bukura europiane e sot, po vinë turiste, është rritur shmimi banesave, thuaj qa të duash. Unë e kështë rritur shmimi banesave, sepse me 4.000 euro vetëm e që ka pare drogit, edhe pare biznes është pastra, mund të ndërtoj, por ma dje, aji i cili mundet me ilon aty për vitet të tëra, pa shqit, shka problem, letë më shqiten, me 4.000 euro metrin, sëpse i ka pare të thjeshtë, ovat, kolajta, nese. Ore, ke parë që është bërë Tirana, apo jo? Unë e shohë qdo ditë, unë, në arbitarja. Po jo, ta shikosh mirë. Po e shohë, unë qdo ditë, do ta shohë ishti se si është një ditë e zakonëshme në Shqipërinë e 2020. Herë, si është. Ja, ajde ta shohë i bashkë, një ditë e zakonëshme në 2020. Si është. Thank you.
Po kushta ka fajn ty se tonti në ato zonat e humbra? Me sa ke marrë metrin e shtëpisë ti? Unë me 380 me mik. E, po na këto gjera të shikosh ti. Hajde mere me 4.000 euro atje, e të shikosh që e ke. Që të shikosh, më fali sekundë. Shikoj vetëm gjera. A rritë Tirana, a tha ky fiku i Tiranës që rritë Tirana për çdo vit? E. Dakor? Rritet popullësia. Rritet. Pra gjaja parë ti duhet të zgjerosh rrugë që të kalojnë njerëzit. Si erë, si janë rrugët e gjera? Jo, ky vetëm sa i ka ngushtu gjitha rrugët kushtuar me gjitha. Jesë, mos fol kështu. Si mos fol more. Po rrie, un kam kaluar vetë në rrugë më merr rruga, pa probleme. Ty aty të merr rrugë, me çka kalon ti kur kalon ti Sorrento? Në kemë. E ti pa ti kalon ke trotuar pra mor burr. Po ta ato trotuaret që kanë shtyllën mes edhe s'ke e zbret poshtë. Se kam provo, unë të kam filmu duke kalu të ato trotuaret. Po mire, ku do të zhbesesh nga trotuari se është baron trotuari, si më thani i titurume zbrit asfalt sa amur i shpis. Kalon dhe korsi e bicikletave. Ashtu dhe korsi e bicikletave. Shmangetave. Një qiklet, po ti e pa biciklet, si kalon ato, do ashtë gjop. Ore, unë se di bicikletën, pa... Po atë e cia, bërë? Po atë e bej si kur kam një bicikletë. Si kur ke i bicikletë. Dhe me thani, Tirana të varë se si e shef. Ja te për shembull, shiko. Po pse me ato syzet e tua do ta shikojmë Tiranën e? Po me syzet e kush? Po ne do ta. Do ta shohësh me syzet e artisteve? Po me artistët e, pse ti do ta vlerësosh Tiranën e? I vlerëson ata që kanë mbledhur Lalieri rreth vetes e valla. Artistët e vërtetë valla. Cili artist vërtet? E, ata që kanë zbardhur faqen. Më jam thuaj një artist të madh që një artist Aleksandër Mojsiu. E, futi akot, unë s'mos të thash më thua emër teatri, e vla, të thash artist. Vaqë Zela. Ja, emër qendre kulturore. Artist, e vla, këshu që ben humor, që... Kadir Roshi. Jesh, rrugë. Reshat Arbana. Rrugë është edhe kjo. Bert Drenika. E, hu... Për që artist është e ke fjallin, se s'po të flasë? Ure, flasë për artist të më dhenje, e vla. Ha? E, mësua një emër artistit ma. Po ti thash për gjithë emrat e artistëve të mëdhtë për mëna. Ti se një fare artin e Ismet Drishti. Merresh ti shikon filma shqiptar akoma valla. Po pse më fal ti e ke fjalën për artistat huaj? Jo mos e gatrum. Shqiptar. Po për kë pra? Gaz pajën valla. Shiko, Gazi është aktor shumë i mirë. Shumë i mirë. Shumë i mirë. Po Gazi mos ka fol për Athinën, si ka jetuar shumë vjet emigrant, domethënë në Athinë. Jo, are për Tiranën valla. Po jo, më ja do ketë përshkruaj. Do ke të folë për Athinën, Gazi. Je, u po të gjojë vete se ti së më beson. Pa të që përse Gazi nuk vajtë me qasë sysh zeshe shef, po ka shku se do e kësha ba unë përshishë për syze, po ka shku shtrejt. Edhe syzet edhe aparatet e veshve janë shtrejt, asë do e kësha ba përshishë, por për i bëjmë përshishë këtë video si e shef Gazpaja, Tiranën, Gazpaja. Mos e përdorë vetëm për volejbol, bëjmë dhe në një shfaqje teatri këtë. Unë dua një vend më të mirë, dua siguri më të madhe. Full screen regjia. Dua të kem një vend të qetë ku të rris djalin tim. Më besoni, nuk ka ndjesi më të bukur se sa të kontribuosh konkretisht për transformimin e qytetit tënd. Të ketë parqe, të ketë gjelbërim. Të ketë zhvillim. Ndryshimet janë të dukshme, apo jo? Dhe këto ndryshime i bëjnë këta djemët e vajzat, more shok dhe shoqe. Unë jam njëri i punës, ndaj duke besuar këtë e mbështes Lalierin bashkë me shok të vetë. Kam fatin të njohë dhe nga afër. Se sa fort punon ai. Kështu që jam mirënjohës për të gjitha ato që ka bërë për qytetin ton. E more veshë, shoku i Ismet. E dëgjova dhe e pash ndërkohë. Hë. Qytetin. Je. Unë e pash ndërkohë që ai e thoshte. Hë. Çfarë të pash në pamje qytetit ton? Çfarë të pëlqeu atë? Qa së përqiu, yeah. E pas pas ke pa gjati. Parqe plot. Ku? Rrugë plot. Ku? Lulishte plot. Në Tiranë, dha, në Tiranë. Ku? Në Tiranë. Ku janë, more, këto lulishte e parqe? Po janë e gjitha ndejës me zëzdo me... Po ku janë, pra, mi trego përveç ati pyllit orbital,
që do të shkosh në orbit Marsit, ndoshta. Ne po vemi në Europë tani ti na merresh me gjëra elementare Ismet. Çfarë po bëjmë ne? Po hym në Europë? Jere. Po bëjmë për një sekondë se ne Europa na ka vënë ca kushte me stadion. Ja ja 12 kushte. Po na ka vënë tha që Shqipëria është shumë afër tha. Kushta është shumë afër më? Po thanë ata europianët apo. Po kaq afër është ja, ja çojmë këto masa që kushte që na ka vënë Europa për shembull. Nisja e hetimeve për gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar të pushuar nga procesi i vitingut. Dëgjoti? Po mirë se ka radh puna Ismet, ka radh puna. Si ka radh puna? Po do të dënojnë një herë të dënuarit. Ha? Pastaj do dënohen, ka radhë vëlla, sa të vetë gjyqtarët do dënohen për të dënuar. Do dënohen një herë ato që kanë dalë nga burgjet, që kanë qenë me dënime të përjetshme thotë. Jo, do dënohen ata që janë dënuar një herë vëlla. Ata që janë dënuar një herë do dënohen pra, kështu që kyre si vjen radha se ti. Po do i vjen radha Ismet. Do i vjen. Po pra po se kemi çuk të kusht more, po rezultatet prekshme për luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar në të gjitha nivelet, përfshirë dhe nisjen e hetimeve dhe përfundimin e hetimeve të para për zyrtarët e lartë dhe politikanët, ku i ke? E, po the dhe për këte pastaj që se kemi blocuar në nuk ishtë të them. E ku? Po lufta vazhdojnë e isme për dite. Për dite. Për luftën. Erë. E në faktë të për luftën. Herë fiton korupcioni, herë fitojmë ne, se luftë është ajo, dhe. Nuk ka garancia jo. A, ke drejtë, nuk po të ta zhdukim korupcioni. Luftë, të luftojmë, pra ne vazhdojmë e luftojmë për... Okej, po bje progres për ekshëm reformin e administratës publike, zbatimi reformës zgjedhore, përfshirë dhe një vendim përfundimtar mbi ligjshmërinë e zgjedhjeve 30 qeshorit. Ato të ligjshme janë, ato i di gjithë vota, po për reformën, çdo të thotë reformë, formë e re, apo jo? Po. E, jeshtë, ne po ndryshojmë ca vendën në administratë, po e gjithë ca drejtora, po vendën ca drejtora të rinjë, po e gjithë ca ministra, po vendën ca ministra të rinjë, kjo është në kuadrë të reformës. Hiqet caka vjen kaka, hiqet kjo... Pasaj, e ke parë në përshkolla ti? Po? Të tërë kanë vendë maska. Ka në shumë forma. Është reformë. Është reformë, gjë, okej, mirë më, dakord. Po lufta ndaj asilantëve të paligjshëm dhe riadhësimit tyre. E, kjo është kot fare. Pse? Po as një njeri që kërkon azil, në azilin e pleqve në pre Europë, nuk ka ikur. Të gjithë pleqve i kje këtu, ka ikur të rinje, dhe ka majtë për pun njerëzit atje. Po e di që ma mbyll gojën këtu, se me të vërtet atje s'ka shku kush për azil, po për andaj po them. Atje ka shku për pun, për azil janë këtu të gjithë. Ti ke drejt, ke drejt. Me gjithate, ndryshimi i ligjit media, si pas rekomandimeve të Komisionit Venecias, komisioni do të raportojmë mbi këto dy çështje përfshirë për parimin e bërë gjatë prezantimit kuadrit ligjor. Për median jam dakord edhe unë ishte. Ha, si. Se për shembull ju të medias jeni çik të ngatëruar apo. Ha. Njëri jep lajme ashtu, njëri jep lajme kështu. E ç'të bëjmë? Të gjithë televizionet duhet unifikohen e vëlla. Duhet të ketë standard erë të vën aty, edhe ta vën të gjithë. A gjithë ti marrin lajmet për gjithë për TV-s po i marrin lajmet. Po erë, po ti rendisin mirë valla, se njëri ma vën lajmin të 5-tin, njëri të 7-tin. Të tërë si që ka vënë ajo. A, ti thutë e rritëveja si ashtë si mas regullë për njëjtit. Oke, mirë të kuptoj. Po përparimi e reformës në drejtësi, si do mos procesit vetingut dhe funksionimit normal të SPAC? Dëgjo, se ajo SPAC është shkurtimi asaj fjallës Spartake, va. SPAC është Spartak. Spartak. Dhe ke fjalën për Spartak në gjelen ti që thot do i fusin bën. E, shumë shpejt do arrestohen, do vënë në burg të tërë se si le Amerika, është e sigurt që. A, është politika anglosaksone kjo. Po ka 10 vjet që e thot ai tjetri edhe. Do ndodhi kjo. Po ngritja gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, duke marrë parasysh mendimin e Komisionit të Venecias dhe ngritja e strukturave specializuara të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Këtë do ta zgjidhim shumë shpejt, Ismet. Kur? Vetëm se po e fillojmë nga këto gjykatat e vogla njerëz. Gjykatë rrethi, gjykatë çfarë? Po kjo do të lartë në kushtetuese, pra cila pika ke bloçu ti? Po, që do hysh në Europë se ma thuaj ta marr vesh edhe. Por se s'kemi njerëz, gjithë njerëzit e ndershëm janë në politikë. Gjithandaj pasa janë korruptuar, edhe detyrimisht sa ta zgjidhim këtë, po jemi në rrugën e duhur, Ismet. A do me thonë gjithë njerëzit e ndershëm që mund bëjnë gjyqtarët e këta janë në politikë. E kështu që s'kemi njerëz që të vendosim në për gjykata. Ke ndonjë paqartësi tjetër? Jo, me sytë e surrelit. Unë them, s'kena pse vazhdoj ma gjatër, s'kam pse i lexoj gjitha pikat, mjaftoj me kaq. Ore, shikon që janë kota të gjera që tua. Se tha dhe Europa që jemi shumë... A, unë i them kotë. Po mi, më nëse unë i them kotë, ti një gjëri tamam.
Gjej sakta, të qarta prej revistë televizive. Në rregull. Në rregull. Hajde kështu. Shokë dhe shoqe, mirë me brima. Mirë mbrëma. Po japim revistën televizive. Me mësimet e partisë në mendje dhe detyrat realizuara, klasa jon punëtore po shkon drejt zgjedhjeve për kuvendin popullor. Për krah ulësiut, Taulantit, Elisës, Fidel Castros, më falni, për krah Fidelit, Castro Zizo rështohet si socialisti më i ri. Ndërkohë Uria zgjodhi shoqëruese të misit shokun Erion Vel... Më falni, në shoqërinë e misit Valbona Selimllari, përmbaruesi pun mbaruari Erion, kalojmë më mirë në një lajmë tjetër. Shqipëria fanar ndriçues ka verbuar kapitalistët revizionist, imperialistët dhe socimperialistët në të gjithë globin e sëmës. Më falni, në të gjithë globin. Për shkak të arritjeve tona, Bashkimi Evropian do të vendosë viza për daljen e shqiptarve nga Shqipëria, duke filluar nga viti 2021. Por në nëndheqen e gjatë të largjatsisë së ti, ne do të çajmë çdo rrethim e blokadë. Ne u themi armiqve të jashtëm, ashtu si dhe atyre të brendshëm, nuk keni parë gjë akoma. Kalojmë në një sukses tjetër. Si asnjëherë tjetër sezoni turistik po një arritje të papara. Këtë vit të ardhurat nga ky sektor janë 12 herë më të larta se ato të vitit 1938, ndërsa vera është një muaj gjysmë më gjatë krahasuar me një vit më parë. Kjo gjatësi e verës deri në 15 nëntor nuk do të qenë mundur pa udhëheqjen e largjatësisë së tij Edi Rama, por edhe par kontributin e pakursyer të ministrit Blendi Klosi. Kalojmë një informacion nga shëndetësia falas. Me entuziazëm revolucionar, Ministria e Shëndetësisë njofton se të gjithë ata që janë prekur nga COVID-19 janë shëruar, përveç atyre që kanë vdekur. Nga buletini përditshëm i kësaj ministrie mësohet se ndër ata që kanë ndëruar jetë, nuk ka asnjë refugjat nga Siria dhe asnjë mujahedin të strehuar në Shqipëri. Dhe së fundi rubrika Art dhe Kultur. Në kushtet kur këngëtarve u është ndaluar të këndojnë në dasma, lokale nate e plazhe, dyert për ta i ka hapur partia. Ndërkohë që këngëtarët e tjerë vrasin kohën duke ngrënë fara, Eli Fara me një performancë live në ansamblin më falni, hapi asamblen e Partisë Socialiste në njësinë 5 në Tiranë. Më pas shfaqja vazhdoi me skeçet Djal Puntori, Lali Betoni e të tjerë, të interpretuara mjeshtërisht nga Lalieri. Shfaqja u mbyll me vallen e pinguinit të kërcyer nga të pranishmit në asamble, të cilët brohoritën për partinë dhe udhëheqjen e saj. Duke uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjatësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë. I mërë vesh lajmet, e sakta. Tamam. Jemi vetëm i vend ku janë shëruar të gjithë ata që janë prekur përveç atyre që nuk janë shëruar. E, përveç atyre që kanë vdekur, domethënë. E ndryshe ka vendet e tjera të botës kjo, e? Ndryshe. Pse vendet e tjera që ka ndodhë? Apo ka ndodhë diçka tjetër, thuti? Ka ndodhë diçka tjetër. E, ka ndodhë diçka tjetër. E, mi e këti gjo. Po, kështu si e ka hangër drejqë këtë vend. Ky vend ka nevoj për opozitë fort dhe ka nevoj për ndryshim. Ka nevoj që aji, surrelësia t'i gjati të ik. Ere se kështu thuati gjithmone, po sigën aje. Mo, gjo, me këte qëpar ka bërë aji, ai kryeministë, duhet të ikë dhe këtë nuk e them unë. Po mirë, kush të vije valla, pa mirë, ha, dakord, ja iko. Mund të vi kush doj, na Dingli Majmunit vi. Po mirë, vëm Lalin. Na Zairet, na Zimbabwe vi. Vëm Lalin pastaj, dakord je? Kë? Lalin. Fikun më. Ere. Po pse, pak e ka muqi bretu Tiranën e, sa duhet me muqi bretu gjithë Shqipërinë. Po ta zgjeroj edhe të këtë maj dy poste. Atë maj edhe kryetar bashkijet edhe kryeministër. Po kështu mbajmë ne edhe. Jo, më jo, e di kush ka arrit me folë kundër kryeministrit. Kush ka arrit amane? E një Edi Rama, Edi Rama.
Kjere i smendër, së fletë njeri kundër vetës e. Edi Rama ka folë kundër kë ministrit. Mos folë ashtu e. Ja të gjoj e vetë, të gjoj e vetë. Pa he. Sot, me shifra zyrtare, janë 51.000 vënde pune më pak se në vitin 2009. Kandaj. Për që flasë? Pra, sot, qofse kë vënd dë ishte normal, kë ministri do duhet të fshihej i dorhequr. Jo t'jepte konferenca shtypi për vëndet padukshme, që janë rritur me mira, pasi ka një llogari, 211.000 vënde pune, ato të premtuar dhe ato të humbura, që i mungojnë sot. Baje, baje aty, baje regjia, aty baje. Ja, e smisë e ka saliu. Ti nuk i bjen fjallë në tokë, ta unë them që të zgjedhim këte, po këte s'kira ku me marë, duke se gjemë do të... Të shesh i djetër që i një gjithë Ismail Qemali, të është ndrysh, e? Ta heqë, këti nuk i bjen fjallë në tokë, kanë humë vëndet e punës, ti... Po mirë, po si ku ta arruaj ma ta e shmetë, dhe... Për t'ja arruaj, arruaj në Lihere këti. Që në Lihere kështë bërë se natë rrumjen. Po e dhe bërë t'i ri, pasaj. Ta arruaj mjekën e Ismail Qemali dhe ta bëjmë kështu edhe i herë të ti? E. Ti themi fikut që ta arruaj këte, ta këte Po hale dhe hale dhe po... Po që si bjerë fjallë në tokë ti, që ja bërë analizën, teke, e duhet i këta, duhet i abito e qërë. Po fajnë e ka saliu e ismen. Po më mëndon që e ka me të zogu, ta kam të mamë. Ta një edhe i ka të vjeta të fejnë e ismen e qërë. Unë mëndon që e me të zogu e ka fajnë, po jo për atë që mëndon ti, së unë, e di ku e kemë anë ti. Ti ku të në së unë i thema me të zogu të ka fajnë për puri, jo për se se ka pas guzhinën këtë në regull. Jo, jo. A me të zogu ka fajnë që e ka lanë brapa meton të vëmë. Dhe këtia dasht që ta zhvilloj, ta nërtoj. Ere, po ta kishe timonin vetën, kishin fillim e ismet. Do kishte e në kanal, se s'ka patent. Pa jor, jo, se e mirë... Do kishte e në kanal që në fillim, se s'ka patent, vla. Dikure, dikure. Mor, ja jep timonin dikuj që ka patent, jo, dikuj që s'ka patent. Kuptat? Po kujt ja japi me ismet? Se edhe i që ka... Mor, ja jep ja kujt dush, jep ja kujt duasht ja. O nuk detyroj të atë kujt japi, zot. Jebja e mirë shkurqit, që të themo? Ore, mua së më dhe dyrondi se unë e di për këtë votojë, e po them për popullin. Ti për këtë votojë shki? Për këtë votojë, aji që në mbanë më mire, Ismet. E qartë, ti... Për këtë, për këtë? Po për Partinë Demokratike... E, shofu të draft grusht i balit, e shofu! Me gjitha te ka, ti nuk i bje fjallë të tokë. Ja ta ndjekër edhe njerë qëfar ka them për policinë i shtetë. E mbanë më në që ishte... Ta ulan balla duke bërë politikë në Elbasan, në policinë e shtetit. Njërë se s'ka në gjithë marë. Ja që farë thot kjo për policinë e shtetit? Kur flasë për keqë trajtim të figurës së policit, kam parasysh politizimin e te i skajshëm dhe rënuas të forcave të policisë. Në pari sekundë. Nuk kam për flasë. Nuk ka politizim matë matë se ti thush policit? Asë policisë. Se ti thua është policit, ti që ka pele në gjaketën edhe shkom lidhë vota për pësën. A ka politizim batë malë se kaqë? Jere, mire. Dhe që asot kë? Politizimi të i skajshëm i policisht, po nuk i bjenë fjallë në tokë, mërë. Po këte mërë duhet kishim votu në jo këte që kemi, po ne duhet kishim votu këte mërë në plaqë që sëtë. Që s'votu më këte, po shkum e votu më këte që kemi. Po gabim ke bere. E? Gabim ke bere. Gabim të mbërun? Jere. Shiko se po të dëgjënaj atje se sot kishte edhe asamblem. Që ke votuar për atë që ke votuar. E, duhet kisha votu për këte. E. Ke drejti për shiko. E, po afroni se për sprili. Po afroni. E? Po afroni. Dhe të i thot për polic dhe hisht i kapelet, të shi shka nëve ti thot sepse tani i ka rekrutu nga rrath të veta. Po, jore Ismet, jo po ti thoi ullë një pandalona. Mora, doli të bildi, shefi policis, i tha nuk pojlëm furgonin, shkoj të votoj, kemi bloku këtu, që mos shkoj të votoj, pra... Po, mire, policia të bej punë në vete, ma. Po, po kam halin kush dhe në votoj. Kush dhe në votoj? Të rinë dhe në votoj në, populli dhe në votoj. Populli? Të menxhur në Ismet. Si e kemi populli në? Të menxhur në. Pra, i që i tha, gomar, të ishte populli... Populli unë është i ledzuar, Ismet. Më të nënkejtë. Populli unë është i ledzuar? E. Shiko, këtu ja ka marrë bënd, ja kanë marrë bënd rjetet sociale, TikTok-u, Instagram-i, Facebook-u. E, dhe pëse s'ke TikTok t'je? Jo, për besë për sytë balit, jo. Po e ti ke danë TikTok-e se t'kam parë unë, e? Mërë, mu mund të këtë zjerë në kush TikTok, po unë vetë TikTok s'kam e s'ka kam i denë që është TikTok-u. Mbrapa ja, mo.
Po prandaj ky thret tash ti këto që janë të modës, të TikTokista, Instagramista, këngëtarista, ka kë ka marr tash ti, ka marr këte kastrati, jo ka këtë Fidel Castro, qa, si e ka emrin ai? Eli Faren e Allah, Faren që. Ha, Faren, po, yeah. Bravo! Po këtë, Castro nishte e bukur, kishte, që kështë e kishte i status? Gjerseku, kishte i status fantastik, të është dhe ka shok që kanë do të pinë nga gota e shok. Të është të i foto e Castros me Erion Velin, se di sepse, të kinë pinë një gotë këta? Po edhe mundë e se nga trojën gota dhe ishme. Po këto se kishin probleme sa duket, nuk... Po mire se jo të gjithë e kam probleme, është me tip ajo, është me tip. Me gjithë e unë tëmë kush dhe da votoj, moja. Pasaj po do të fyti... Sa të informum janë këto njerës mu. Edhe në Amerikë ndodhë që pyt brezin e ri për këta tiktokistat e njojnë gjithë. Dhe i kanë pyt për Abraham Lincolnin, dhe se kanë njoftë, kanë thonë se mos është Michael Jackson. Koncerti e njeve. Unë po morë, në e në një brez tjetër që i në rritë me njoftë të gjithë. Po shqive brezin e ri sot, sa i njef këta tiktokut, këta artista që thretë e rinë fushat, dhe sa i njef ata që duhet njoftë. Hajta shojnë bashkë. Po e kërët me të pytë, se unë jam moshe thyme, nuk i njofë këto. E një këtë gjocën? Po. Kush është? Charlie D'Amelio, është TikToker. TikToker. Po. Po kjo tjetra? Jo. Po këte? Edhe kjo është Addison Rae, TikTok. Bravo. Se? Po kjo? Kjo është Ndremjeta. Jo, më falë Gjergj Fishta. Bravo. Gjergj Fishta. Po këte? Naim Frashëri. Jo, jo, së është Naim Frashëri. Po këte? Së jam e sigurt. Së jam e sigurt. Po këte? Kë... Arrova emi për momentin. Ky lart është Naim Frashëri, këti arrova emi. Së jam bëjmë ndimë. Okej, më bëjmë. Këte e një? Charlie. Charlie kush? Charlie D'Amelio. Qa është kjo? Kjo është kërcimtare në TikTok. Okej, okay, po kjo? Kjo është Ola Ole. E një. Po. E po kjo? Shoqja e kësaj, janë qytare. Po kjo? Si thon, Edison. E një fe? Po. Bravo. Po kjo? Se di. Nuk e di. Nuk e di. Po kjo? Njëri nga shqiptarët rilinda se qyptar. Edhe kjo po ashtë. Rilinda se shkjo? Se di, nuk e di se kam ide. Te e një? Vetëm kaq. Po, Dixie D'Amelio. Ba. Po këte? Jo, këte nuk e një. Po këte? Ja, rova e mi për momentin. E një? Po. Po këte? Jo. Këte se jo, Gjergj Fishta është kjo. Po këte? Mi Gjeni. Këta nuk... Së më vjen tani e mi për momentin. Qa duhet këtë qënë? General? General, me grada, kë kemi në general famë shumë? Nuk e di. Shumë me grada, me shumë... Nuk e di. Nuk e di. Së mbim tani për momentin. Qa viti e? Që kam lind, i dyti, i vit i dyt. Se një këte? Së mbim tani për momentin. Jo. Këte jo? Ti e plek shpia? Kjo është 2000 lekë si mund... Nuk po këto. 2000 lekëshin, a ke parasysh? 2000 lekëshin, po e kam parasysh. A është 2000 lekëshin kë? Po. A, po, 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 si ka emrin, se si di. 2000 lekësh tuja, po këtë këtu? Kjo është Ismail Kadare. Kjo është Ismail Kadare? Jere Ismet, një mbret kemi ne se mbarë me njeri. Imaginu të kishim ne Luigi 14, Henry 15, që janë ata e... Po e kupton ti që këta do votojnë... Pse mos votojnë? 25 prill do në zgjedhin qeverinë të. Si? Pse mos asë gjedhin? Listat po se do votojnë tjetër për tjetër, o burë? Po listat të mbyllura janë... Fal, mi gjeni do i thonë në rilindas, si që i thonë. Po me rilindje ka gjenë një gjithë. Ne, me ke ka kënë? Me rilindje, në faktatorë. I ka kënë me njeri u leri. A i ka qenë me mbi njeri unë, tamam, tamam. Bere, o shiko? Që edhe ta ulan bala ka berli, brava. A e kupton që këtu në... Si? Edhe ta ulan bala ka berli, brava, si mi gjeni. Ta ulan bala ka berli... Qa libra ka berli? Libra, brava. Qa libra ka berli? Libra si t'gatuaj, mama, t'i gjamë. A ka ba si t'gatuaj, da ulan bala, e bra?
Se shiko, për rritit një brez që në infrashin do e thrash 2000 lekësh. Ashtu ka qenë. Si? Ashtu ka qenë, 2000 lekësh ka qenë, për leje. Si ka qenë 2000 lekësh? Po bende korupcion atje në Turqi. Kush mo? Po punon dhe do ka njerë, edhe. Po pse me lekë punoshin Turqit? Po me lekë, edhe. Turqit kanë punu me lekë? Me... me lekë kanë punu. Mos kanë punu edhe me euro. Si me në mirë e në surrel atje dhe ju, mor ju ashtë ba mendja lek ju atje, edhe e ju. Po e në mendja TikTok e la. Ka shba edhe ty mendja TikTok, edhe ti e njek të TikTok mu? Si e se njo, la. Ju rilinda si të njim të gjithë ju surrel si te? Njojmë të gjithë atje dhe bejmë këshu. Kam i den që ju më shumë një një, për shumë që të bej pyti unë ty, vlezit frashri, motën tonë e qaj kanë? La, në kodë gjagjaj e kanë ajo djetë, la. Qa e kanë? Gotë gjagjaj edhe. Motën tone? E. Vlezit frashri? E. Sa vlezit ishin këto tre vlezit frashri? Vlezit frashri? Ha. Ishin në plotë. Kanë qenë edhe, sa tjere beshin shumë fëmijë. Ha? Po mirë, ja të bëjmë në ty një pyetje. Ja ma bëj, ha. Se vlezit frashri njojmë të gjithë tani mos të bëjmë këshu. Po. Ka qenë Qajupi, ka qenë Azdreni. Aha, edhe i Spenë Qemali. E. Ka qenë vlezit frashri. Po, qa e kam vlezit frashri Eliza Dushku në vlam? Tu ke drejt, këta hinte botanika dy palë, edhe frashëri, edhe dushku. Aqë horizont ke, qa e ka zogu i parë, zogu në Tiranës? Zog të zi. E, zogu i parë, e ka zogu në Tiranës, zog të zi. Je dakor? E gjete. A, shtu dhe, unë falendrojnë sponsorin tonë Vodafone, që më të mundu realizimin e shkruaj Ne Akull, unë i lajtisa. E, unë të futemi për 30 sekunda publicitet dhe të rasim një figurë, një personazh që një shumë mirë pandeminë, një shumë mirë politikën, është pjesë e saj, vendimarrës jo fort, sepse i ka marrë të nëndorë a i surrelë si jotë. 30 sekunda publicitet dhe këtë hemi me...